Pas 34 vitesh, bota ndodhet përballë një skandali dhe nuk mund t'i them skandal, sepse skandalet zakonisht plasin edhe humbasin, por ky është një tërmet i fuqishëm në atë çfarë ndodh në politikën ndërkombëtare, sepse janë ngjarje shumë të rënda dhe bëhet fjalë për sekte të tilla satanike, ku bëhen kurban fëmijë dhe nuk bëhet fjalë vetëm për të rinjë të reja që janë nën moshë, por janë fëmijë të cilët janë rrëmbyer apo janë mashtruar, janë marrë, janë bërë kurban për disa ide ose si thon pjesë të riteve shumë të errta, dhe këto janë servirur si diçka normale nga i grup që pretendohet të artikulohet në këto materiale, dhe që janë në shkëmbim të pushtetit dhe në shkëmbim të përjetësisë në pushtet. Dhe këto rrite kaq të forta satanike të bën të mendosh se bota që nga udhëhequr nga një sekt satanik, se këto bëhet fjalë që këtu janë bërë shantazhe shumë të fuqishme atyre që janë kryetar shtetesh në botë, dhe sigurisht që kupton këta kanë diktuar dhe vetë politika ndërkombëtare ndërmjet shteteve, përderisa janë iniciuar dhe janë mbajtur si presione ndaj këtyre zgjedhësve. Dhe ajo që është më e rënda është fakti që a duhet vëmë në pikpyetjen e këto parimet e demokracisë, mënyrën se si janë zgjedhur këta njerëz nga popujt. A kanë patur suport, apo kanë ardhur nga politika rasti, apo janë vërtet të përgatitur prej kohësh për të ardhur në krye të popujve ose në krye të qeverive që sot i komandojnë. Prandaj them se është një bombë atomike në pjesën e perceptimit se si e shohim ne demokracinë, si e shohim ne civilizimin perëndimor, si e shohim ne vlerat dhe moralin. Prandaj unë e bëra atë status dhe s'jam e vetmja sigurisht. Kam qëndër të para që kam reaguar, por reagimet këto 2 ditë e fundit kanë qenë të fuqishme nga të gjithë që e kanë parë, në të gjitha rrjetet sociale. E qartë, kur e keni marrë të informacion si e një ndjerë ju personalisht, që e bë dhe publike më pas, keni qenë një ndër të para që keni publikuar? Si të gjithë, sidomos gazetarët për shembull janë të interesuar të dinë se çfarë. Në fakt, unë kam qenë e informuar para, mund të them diku nga 2020-a. Këto lloj, domethënë para pandemisë. Po, para pandemisë, edhe pse më vinin këto materiale shpeshherë në inbox tek rrjetet e mia sociale, edhe nuk i besoja ndonjëherë, shpesh i thoshja ndoshta janë teori konspirative. Kisha disa miq që mi dërgoni dhe thoshtin shiko, bota nuk është ashtu si e perceptoni ju, bota ka gjëra të nëndeshme, por i kaloja, pastaj kur plasi pandemia, unë kam qëndër të që isha shumë mosbesuese për deklaratat që jepeshin në lidhje me virusin, apo edhe pjesën e vaksinimit. Dhe shpeshherë thosha që diçka ka në gjithë të situatë. Ngrija shpeshherë zërin, shkruaja në rrjetet e mia sociale, dhe me kalimin e kohës fillova dhe krijoja një bindje tjetër në mënyrën se si organizohet ose se si funksionon politika në botë. Aq më tepër që të paktën në Shqipëri gjithë diplomatët që vinë në Shqipëri, në pjesën tërmuese të rasteve ti shikosh, ata kanë një histori roz nga pas. Sa herë që vinë në Shqipëri ata ikin, unë nuk kam parë ndonjë diplomat që të ketë ikur i varfër thjesht me rrogë nga Shqipëria. Kanë ikur gjithë me valixhe plot. Dhe rastet ka patur dhe raste, ndoshta ti e i ri, unë në ato vite që kam qenë në Tiranë, bëhet fjalë diku nga vitet 98, ka qenë ish ambasadori asaj kohe të Shteteve Bashkuara të Amerikës, ka patur një vdekje misterioze që thonë vdiq nga zemra, por fjalët në opinionin publik ka qenë me vajzat të showbizit. Kështu që ata shpeshherë i shohim diplomatët në festa të organizuara nga grupe të saktuar të pushtetit, të gjitha qeverive, nuk po flas, po përgjithsisht diplomatët kur kanë ardhur këtu, dhe ajo që është më që t'ingëllon një çik cinike është fakti që ne pas 90-s i kemi parë të huajt dhe diplomatët që vinin në Shqipëri i kemi parë me figurën e Zotit ose i kemi vlerësuar më tepër se ç'duhet.
çdo i huaj që vinte në Shqipëri ne shikonim si idhull. Dhe ato cilësi kaq pozitive që ka patur shqiptari te mikpritja, tek ajo sinqeriteti, te bujaria, gjithçka ne përpiqeshim ti reflektonim te të huaj dhe ishim në drejtën tonë dhe ishim vërtet popull mikpritës, ishim vend mikpritës dhe nuk i dinim shpeshherë tek ta të huaj që vinin e hynin e dilin në Shqipëri si han pa porta, nuk e kuptonim se çfarë situatash mund të sillin. Unë e kam thënë diku tjetër që në ato vite pas 90-s kanë qenë grupe kishtare që vinin nga këta të besimtarve që hapnin kisha këtu, kisha atje, kanë qenë nga këta që ishin të predikimeve fetare, po organizonin festa me fëmijët, organizonin kampe verore. Unë për veten time fëmijët e mi nuk i kam çuar asnjëherë kur i kisha të vegjël në për këto kampe verore, se kam qenë gjithmonë skeptike. Ishte një ndjesi e nënës ose e prindit që diçka nuk më pëlqente. Ishte një lloj energjie brendshme që unë kuptoja më ngacmonte dhe nuk kisha besim tek ta. Shpeshherë shikonim këto programe që vinin ose këto projekte që vinin për gjimnazistë ose adoleshente që merrnin projekte dhe merrnin si grup eksperience në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në për këto familje që i adoptonin për një periudhë, në thonjë se adoptonin, po që përshtateshin i shpërndanin këto familjet amerikane për 1 vit ose 2 vjet si një formë eksperience që mund të merrni për mësimin e gjuhës apo për një punë të thjeshtë. Unë gjithnjë kam qenë skeptike dhe më thosha. Le të për shikuesit që na ndjekin në këto momente si le të themi një tip Erasmusi që bëhet aktualisht. Po, tip Erasmus. Dhe gjithnjë u thosha ndonjë mikeshë sime që niste fëmijën e vet dhe i thosha si ka mundësi kaq besim ti ta nisësh fëmijën në fund botës edhe ta çosh në një familje që as e njeh se kush është, çfarë historie ka kjo dhe kush e cakton që vajza jote duhet të shkojë te kjo familje. Domethënë kanë qenë disa pikpyetje të mia që shpeshherë ja bëja vetes, por të paktën te fëmijët e mi, te djemtë e mi nuk e kam aplikuar asnjëherë. Kam qenë vërtet skeptike. Pra këto pikpyetjen si përfundim e morën përgjigjen? Me këtë që ndodhi po. Jo këtë, po ne po kuptojmë që në politik nuk je asnjëherë i rastishëm. Asnjëherë. Më thënë ata prap duhet dalë jo pak figura të politikës i kanë gjurmuar që në këto konkurse që bëheshin ndërmjet gjimnazeve i merrnin, i shkollonin, i çonin në shkolla që ata mendonin se mund të ishin vërtet individ të cilët mund të shërbenin nesër në një qeveri të ardhshme, i formonin si njerëz me atë botë kuptimi dhe perceptimin që mendonin ata se duhet të ishin dhe i katapultonin në politikë. I katapultonin me mënyra nga më të ndryshme. Unë shpeshherë them, popujt votojnë, por nuk zgjedhin. E kam patur këtë koncept. Gjithnjë, unë s'kam besuar asnjëherë te sistemi zgjedhor. Jo, nuk flas vetëm për vendin tonë, por përgjithsisht. Domethënë, po të shikosh me këtë skandal që me këtë ngjarje kaq të rëndë që ka ndodhur me Jeffrey Epstein, që ka tronditur botën, kupton fare mirë që në krye të qeverive janë njerëz të cilët patjetër që janë kurban i disa shantazheve të cilët i përdorin për të diktuar politika ndërkombëtare ndërmjet shteteve midis njëri tjetrit. Ju gjithashtu shkruani se Epsteini është një mjet i shtetit të thellë për shantazhimin e elitave. A e mbështesni këtë tezë juridike apo si analizë politike? Si analizë politike po, ndërsa për pjesën juridike ende nuk dim se sa provat i qarta janë, sepse aty janë parë ish president të Shtetet Bashkuara të Amerikës, që nga Bill Clinton, që nga Donald Trump, por ende nuk dihen kush janë provat më të thella, se vërtet aty mund të ketë fotografi në evente të tilla, por provat të tilla juridike ende nuk e dim, por nga ana morale duhet kuptojmë. Thash, aty ka figura të rëndësishme të politikës, pushtetit, por edhe të biznesit. Mos harrojmë që aty janë njerëz të cilët me peshë të madhe ekonomike, janë njerëz me peshë të madhe të bankave që janë regjistruar në këtë lloj materialesh, por ai që më bën përshtypje në këtë lloj materialesh është fakti që sistemi drejtësisë ose prokuroria që është marrë me gjithë këtë lloj materiali të Jeffrey Epstein ka redaktuar emrat e këtyre personave që quhen persona elitar të elitës botërore, por ka lënë
ata justifikoj si gabim njerëzor të atyre viktimave që dalin emrat e ekspozuar, që është një nuk di çfarë etike, çfarë emri t'i vë gjithë kësaj, po mendoj se nuk është normale që emrat e viktimave të ekspozohen, sepse aty janë ekspozuar jo vetëm emrat, por janë ekspozuar pjesë të llogarive të tyre bankare, ka patur disa element të identifikimit të tyre dhe mendoj se nuk ka qenë kaq gabim të gabojnë kaq thellë dhe të lënë të mos redaktojnë emrat e këtyre viktimave të cilat kanë qenë pjesë e këtyre riteve satanike.